Megjithatë, diçka më shumë për këtë takim, pra për vizitën e Zotit Hoti në Tiranë, por edhe më tepër për zhvillimet më të fundit që vijnë nga Kosova, kryesisht me vimin e dialogut, do të zhvillojmë një bisedë në studio. Me mua ndodhet analisti politik Zoti Agon Maliqi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Do të dalim fillimisht pak tek vizita e Zotit Hoti që vjen fillim pas vizitës së kryeministrit Edi Rama në Tiranë. Dy gjëra janë specifikuar me të cilën është dakordosur mes dy kryeministrave, mbledhja e përbashkët e qeverive, gjithmonë nëse pandemia do të lejoj këto takimet përbashkët që do të mbahet në Shkodër, por edhe një kongres i autoriteteve vendore. Me sa duke do të vijoj tradita dhe me qeverinë e re, tradita e mbledhjeve të përbashkëta. Po, takimi është, do të thotë, një farë formë rifillim i disa proceseve që kishin filluar më herët, që u ndalën ndoshta për një kohë të gjatë për shkak të krizës politike në Kosovë, qeverisë së shkuar dhe raporteve relativisht mos të macaruara, por të ftohta që kishte, do të themi, kryeministri Rama me qeverinë Kurti. Është një farë formë si rifillim i këtij bashkëpunimit bilateral në këto sferat, domethënë, qeveritare. Po tani edhe kjo, më thome, me një nivelin lokal. Mirë po edhe ndoshta për t'i dhënë shtys dhe pak një nxitje skenës politike të Kosovë, më thome, Shqipëria, në një moment jashtëzakonisht shumë delikat për Kosovën së brendshmi. Do të thotë, Kosova është në një gjendje shoku, në një gjendje do të thotë relativisht të paqëndrueshme edhe politikisht, paqartësi shumë të mëdha rreth stabilitetit politik, edhe rreth dialogut, edhe në këtë kontekst do të thotë Shqipëria ndoshta po e merr një farë lloj edhe si nisme për t'i dhënë mbështetje edhe diplomatike dhe politike. Ka qenë disa takime mbledhje përbashkëta mes dy qeverve. Cili ka qenë produkti i tyre? Sipas jush? Ma shumë më i vogël se sa buja publike. Do të thonë marrëdhëniet mbesin, do të thonë ato blokimet, sidomos në nivelin tregtar. Një sërmarrëveshje është paktën janë deklaruar. Ja, janë ka disa arritje, mirë po kam qenë edhe një herë këtu te ju në studio e pata thënë që interesat e veçanta vazhdojnë të dominojnë mbi interesat e përbashkëta. Do të thonë të dyja shteteve për të hapur tregjet, për të hapur këto interesat ekonomike mbi të gjitha në të dyja vendet e preferojnë këtë status quo, sepse përmes elita politike në të dyja vendet. Dhe tani që ishte interesant nga, mendoj që mund tjetë edhe elementi i tretë i rëndësishëm i këti takimi, janë këto deklaratat e kryeministit Rama i duke rikthyer ide së Shengenit Balkanik. Dhe thotë, si e ka ftuar Kosovën që tjetë pjesë e saj. Që tjetë pjesë, kjo do të vazhdoj të jetë problematike, dhe do të duhet në ndërlidhet me dialogun, sepse Kosova, në më thonë, kjo nuk është e qështje vetëm e Albin Kurti, të është e gjithë spektit politik. Një pjesë e shoqërisë ndoshta dhe mund të shohë dobin e idesë vetëm nëse kjo ndërlidhet me njohjen prej Serbisë, të thotë, në rrethana ku Kosova nuk është në raport asimetrik ndaj Serbisë, një ide e tillë do të jetë shumë e vështirë të realizohet. Mirë po, mund të futet si një karem për marrëveshjen, me që Serbia në fakt është një prej palëve më të interesuar për projektin. Mirë, flasim tashmë për dialogun Kosovë-Serbi. Zoti Maliqi, ju keni zhvilluar një videokonferencë ku kanë qenë të pranishëm në të si përfaqësuesi shoqërisë civile, gjithashtu dhe nga Kosova përfaqësues të tjerë, gjithashtu Matthew Palmer si përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Miroslav Lajçak si i Bashkimit Evropian. A mund të na zbuloni diçka se çfarë është diskutuar aty? Natyra e këtij forumi, domethënë Balkan Dialogues, të organizuar nga organizata ndërkombëtare, është natyrës Chatham House, do të thotë ku nuk guxojmë të, domethënë ato që fliten aty nuk janë natyrës publike. Më shumë kanë qenë prezent një komunitet i analistëve, i njerëzve që ndjekin rajonin, por edhe vendimarrës. Ka qenë një panel me zotin Palmer dhe zotin Lajçak. Unë kam qenë një panel me analistë të tjerë, si dhe me zonjën Natali Toçi, që cila është këshilltare e Jose Borrellit nga Bashkimi Evropian. Përgjithsisht, aty një farë forme ishte një përpjekje për ta matur pulsin. Ekziston, dhe më thonë, një farë lloj vullneti, do të thoja unë, për bashkëpunim transatlantik mes SBA-ve dhe bashkimit evropian në Ballkan në përgjithësi. Do të thonë, ajo që del si një farë lloj mesazhi është se synime strategjike të dyjave nuk janë të ndryshme, dhe ky bashkëpunim po shihet në shumë vende ndryshme, në Shqipëri,
në Bosnjë. Mbetet e paqartë se si po zhvillohet ky bashkëpunim në Kosovë. Dhe se si do duket në vijim. Në një kohë ku, domethënë, Kosova vazhdon të mos jetë e bindur, se a duhet të vazhdoj me procesin dialogu të nisur nga Bashkimi Evropian. Po gjithsesi, unë themi që vazhdojnë të jemi në dy procese. Kosova është përballë dy proceseve paralele ku duhet të zgjedh mes Bashkimit Evropian apo Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo ka diçka të përbashkët mes tyre. Po. Dhe pyetja kryesore është që nëse Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të unifikuara rreth dialogut. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë, mendoj që besojnë që Bashkimi Evropian duhet të jetë ai që i prim procesit politik. Akoma mbetet e paqartë se çka është ky proces i tjetër ekonomik i SBA-ve, sepse ambasadori Granell ka edhe një mundësi për të ftuar takimin në shtëpinë e bardhë brenda një muaji ose diçka e tillë. Kështu që ajo që mbetet e paqartë se si ndërlidhet ky proces ekonomik dhe a do të ketë sinergji mes a do të jetë ai një proces që thjesht ku edhe SBA i japin një impetus ekonomik dhe pastaj e hedhin edhe presionin e tyre politik dhe peshën të procesi i BE-s. Dhe këtu mendoj që mesazhi, sidomos nga Departamenti i Shtetit në SBA, është se procesin politik duhet ti pri BE-a. Mirë po çka vrejat nga SBA në tonet dhe qëndrimet e tyre është një farë lloj humbje e durimit nga ngatësia e BE-s për t'i dhënë tip procesi për mbyllje më të shpejtë. Do të thotë SBA-ja dëshiron që kjo punë të përfundohet më shpejt, ndërkohë që në BE ka një farë preference që për kështu për proces, për Po mirë, nga ana tjetër Kosova, autoritetet në Kosovë e dinë se nga duhet të orientohen? E kanë të qartë? Jo, Kosova është në gjendje shoku, është në gjendje të paqartësisë së madhe. Stabiliteti i qeverisës sotme varet shumë, është në duart e Partisë Demokratike të Kosovës dhe të prezidentit tha që do të thoja unë. Duke qenë se Zoti Veseli do të tha që mund t'jenë, domethënë është në proces konfirmimi akt akuzës ndaj tyre. Do të varet gjithçka nga disponimi i tyre, do të thoja unë. Negociata do të vijojnë pa thatshin tashmë. Dhe si do t'jenë ato pa presidentin Thaçi? Do të varet, edhe nëse bëhen pa Thaçin, do të varet nga Thaçi. Kjo është, besoj unë, sepse stabiliteti qeverisë varet nga vullneti, nëse në këtë moment prezidenti Thaçi dhe qeveria dhe Partia Demokratike Kosovë vendosin t'i bashkangjiten vendosjes në një emocion mosbesimi, qeveria mund të bjerë. Kështu që në këtë moment sinjale... Kështu që e thatë ka indicje, ka zëra, jo, ka sinjale? Jo, nuk ka sinjale, mirë po nuk ka asë sinjale se PDK-ja do të mbështet, do më thonë, dialogun në këto kushte. Dhe vetë fakti që Zoti Hoti u këthyë dhe nuk e vazhdoj rrugën vetë për në Washington pa prezidentin Thaçi. Po, mund ketë një ndryshim të qëndrimit të Zotit Hoti? Mund ketë. Unë mendoj se mund ketë, dhe personalisht mendoj se duhet ketë, sepse nuk mund të mbetet Kosova peng i këtij procesi. Dhe besoj që Zoti Thaçi dhe Zoti Veseli kanë qartë pjesë. Problemi në këtë dimension mbetet, se a është kjo një pozitë shumë e favorshme negociuese e Kosovës, që të negociojë, pa ma parësit Zoti Hoti vetë nuk është subjekti ndonjë akt akuze, stabiliteti qeverisë varet nga këto akt akuza. Do të thotë, një farë forme, Kosova futet në proces me një lloj presioni nga drejtësia ndërkombëtare, i cili në Kosovë të paktën perceptohet si në disa pjesë të shoqërisë si thuajse shantazh. Kosova përsa i përket procesit të dialogu, tashmë është më e paqartë? Absolutisht e paqartë. Por, sinjalet e Zotit Hoti janë se Kosova duhet të vazhdoj dialogun. Mirë po, nuk është e qartë qëndrimet e partnerëve të koalicionit, nuk janë qarta. Dhe si tash, nuk është e qartë qëndrimi i Zotit Thaçi dhe i Partisë Demokratike të cilët, edhe nëse nuk e përbëjnë shumicën, janë vendimtarë në miratime në qëfar dhe marveshën. Asë një marveshën në kuvend nuk kalon pa Partinë Demokratike të Kosovës. Kështu që gjithë shka mbetet të shi dhe këtë kontekst mendoj se është dhe roli i Shqipëris dhe vizitës të Zotit Rama për ta ndërtuar një farloj uniteti
në Kosovë dhe një farë konsensusi. Ndonse nuk erdha për bashkuar liderët politikë, thë zoti Rama. Jo, mirë po për ta ndërtuar një farë frymë të konsensusit, që të mos Kosova të mos rrëshqaset në pozitë edhe më të keqe. Dhe një prej mundësive e cila po spekulohet tani është që të futet ndoshta në rast se akt akuza konfirmohet. Në ndërkohë, të futet edhe Partia Demokratike në një farë qeveri të unitetit, të marrë disa ministri. Në këtë kontekst, ajo që do të ishte e sigurt është se presidenti i ri do të zgjidhet nga kjo përbërje e kuvendit, nuk do të shkohet në zgjedhjet e parakoshme, sepse asnjë nga palët që janë të përfshira. Sërish vetëvendosja nuk përfiton, as në këtë rast, e cila kërkon. Nuk përfiton, sepse, domethënë, palët që janë të përfshira tani do të preferonin që ta zgjidhin presidentin nga kjo përbërje e kuvendit. Dhe aty, sërish, Partia Demokratike e Kosovës do ta kishte zërin kryesor rreth emrit të prezidentit i, mirë po gjithë shka mbetet spekulative në kohën kur ne nuk e dim nëse kjo akt akuzë është e konfirmuar apo jo. Nëse ta zëm, është një gjyqtar francez i cili është duke qëndruar mbi dosjen, dhe gjithë shka varë nga vendimi ti, në rase ajo akt akuzë dhe nuk konfirmuar, atëre të gjitha parametrat ndryshojnë dhe mund të kemi një rikëthim të procesit në pikën në kuelam. Që gjithë shka mbetet për të parë, do tjetë një verë nxeht përveç pandemisë nga zhvillimet politike. Absolutisht, shumë nxeht. Mi falenderoj, zoti Maliqi, për intervistën dhe analizën në studio.